Zbulohet e vërteta si Bashkimi Evropian zbuloi abuzimet me fondet që shkonin Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Edhe pse ministrja Frida Krifca tenton të justifikojë se nuk janë ndërprer fondet, por po bëhen verifikime, në fakt e vërteta është shumë ndryshe. Duke folur në kuvend, Krifca tha vetëm një të vërtetë. Ajo pranoi se përfaqësuesit e zyrës europiane kundër mashtrimit OLAF në vitin 2021 kanë kryer një auditim në AZBR. Ministrja u shpreh se raportin nuk e kanë marrë kurrë, por aty janë gjetur çuditëra dhe dosja ka shkuar direkt në SPAK. Por çfarë ka ndodhur realisht? Një burim konfidencial i pamfletit ka treguar se çfarë ka ndodhur në shkurt të vitit 2021. Pesë përfaqësues të OLAF në datën 15 shkurt 2021 kanë zbarkuar befas në zyrat e AZBR-s dhe kanë njoftuar se do të kryejnë auditim. Ata kanë sekuestruar dosje, kompjuter dhe madje celular, kjo pasi ka pasur shumë denoncime në adresë të tyre se kishte abuzime me fondet. Ata kanë qëndruar aty deri në datën 19 shkurt dhe kanë shqyrtuar çdo dokument, file dhe të dhëna sa i takon shpërndarjes së fondeve i parë. Dyshimet kryesore në atë kohë drejtoheshin mbi stafin e zyrës juridike dhe asaj të auditimit. Madje ata kanë marrë në pyetje në mënyrë zyrtare dhe jo zyrtare shumë punonjës të AZBR-s mbi informacionet që kishin për denoncime që fermerë të ndryshëm kanë bërë në lidhje me 15-20% të vlerave të disbursuara të skemave i parë që pretendohej se u janë kërkuar apo paguar funksionarëve të lartë në AZBR. Ata kanë pasur një listë me rreth 50 subjekte përfituese dhe sipas tyre të konfirmuara, por të mbajtura sekret sepse abuzuesit konsideroheshin si punonjës me mbështetje dhe lidhje shumë të forta politike. Punonjësit u pyetën sidomos edhe për raportet politike të drejtorisë juridike dhe asaj të auditimit me drejtoreshën e asaj kohe Frida Krifca, sot ministre e bujqësisë. Informacioni i siguruar nga punonjësit si dhe ai i disa punonjësve të larguar nga puna disa kohë më parë mbi lidhjet dhe funksionimin e skemës ka qenë shumë i dobishëm për të kuptuar më mirë rrethanat. Ata zbuluan se ishin shumë individ dhe agjenci që ishin kthyer në ndërmjetës për të marrë shërbimet e AZBR-s. Nëse kthehemi pak javë më pas, një vajzë u arrestua sepse u kishte zhvatur biznesmenëve dhe fermerëve shumë atë mëdha parash duke e premtuar fonde nga AZBR. Pra OLAF ka dëshmi, dokumente, emailë dhe çdo gjë tjetër që tregon se çdo fond është dhënë në mënyrë klienteliste dhe janë miliona e miliona të vjedhura. Sipas burimeve dosja ndodhet në SPAK dhe mbetet të shihet nëse kjo prokurori do të shkojë tek ministria Luleshtrydhe. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.